Media Amfora, në bashkëpunim me Qendrën Muzeore në Durrës dhe Muzelab, në kuadër të aktiviteteve që nxisin njohjen e trashëgimisë kulturore dhe promovimin e saj, organizuan sot një tur kulturor falas për të gjithë qytetarët. Turi kulturor u organizua nga ora 9:30 deri në orën 12 për t'i dhënë mundësi përfshirje së shumë personave të apasionuar pas historisë dhe sajteve arkeologjike. Pjesëmarrësit janë takuar përpara Muzeut Arkeologjik, ku ishte dhe ndalesa e parë e këtij turni. Nisma përkon me ndërgjegjësimin e qytetarëve për bashkëpunimin me Media Amfora në platformën për raportimin e qytetarëve të organizuar, thot Geri Emiri, editor i Media Amfora. Media Amfora ka në fokus raportimin për arkeologjinë dhe trashëgiminë kulturore, me qasje në qytetin e Durrësit kryesisht, dhe ne shohim që nuk është thjesht e mjaftueshme që ti informojmë qytetarët, por ndoshta edhe ti angazhojmë për ta njohur më të trashëgiminë kulturore. Dhe duke njohur ata ndërgjegjësohen për rëndësinë, vlerën e saj dhe mbrojtjen gjithashtu. Dhe ne sot ftuam të gjithë qytetarët të Durrësit dhe jo vetëm, ka dhe qytetarë që kanë ardhur nga Tirana për të bashkuar me këtë tur kulturor, i cili synon që të vizitojë disa nga pikat më të rëndësishme të qytetit tonë. Ai thotë se gjatë këtij turi qytetarët do të vizitojnë disa nga sajtet arkeologjike dhe muzet përfaqësues të periudhave të ndryshme. Pikën e parë kemi në Muzeun Arkeologjik. Ku do vazhdojë turi? Pikërisht ne e nisim në Muzeun Arkeologjik Durrës me periudhën e prehistorisë për të vazhduar më tej me periudhën arkaike, klasike, romake dhe kështu me radhë për të ardhur deri tek periudha moderne. Dhe nga Muzeu Arkeologjik do zhvendosemi tek muret rrethuese të qytetit, tek Tora Veneciane, amfiteatri romak, kisha e Shën Lucias, tek një muze i krijuar së fundmi në Durrës, Muze Lap, që përfaqëson këtë periudhën moderne dhe se si të rinjt mund të marrin ide kreative për t'u angazhuar për njohjen dhe promovimin e trashëgimisë kulturore. Si pas e mirit, ky tur është pjesë e projektit që Media Amfora po zbaton në Durrës. Ne për qytetarët e huaj kemi organizuar një guid i cili do t'i shoqëroj gjithkohën dhe ofron një informacion në anglisht për gjithë pjesën që do shpjegohet, gjithashtu do t'i shpërndahet dhe një flet palosje e shtypur në gjuhën angleze për t'i informuar pikërisht për pikat ku ne do ndalojmë. Do ta kthej le të themi Amfora pse jo në një traditë që të jenë të mbushura të shtunat edhe të dielat me këto lloj ture në Durrës? Në fakt, ky është një angazhim që ne kemi në kuadër të projektit Media for All, që mbështetet edhe nga qeveria britanike, dhe ne gjithashtu promovojmë dhe një platformë që quhet si platforma e raportimit të angazhuar me qytetarët, ku ne synojmë që vetë qytetarët të angazhohen, të raportojnë përmes pyetësorëve online, të sjellin informacione për trashëgiminë kulturore, për arkeologjinë dhe t'i angazhojmë ata. Dhe në këtë kuptim ne duam që ta vazhdojmë takimet me komunitetin, turet në qytet dhe të kemi jo vetëm takim online me ta, por dhe takime fizike. Në guid janë parashikuar 7 ndalesa për çdo periudhë, me nga rreth 20 minuta në çdo ndalesë, dhe turi zgjati 140 minuta.